Bosi nga Laçi vazhdon të kërkoj për një nuse që i përshtatet. Por, më në fund duket se ai ka arritur ta gjejë, por a do përshtatet ai me Francin apo Franci me të? Le ta zbulojmë më një herë. Hey. What up, say? Yeah, now I rep the O. What you know about the West Side? I just bought a whip, all in cash, live my best life. Hi. Hello, Porosh. Wow, vdes kur meshkut vënohen. Ska zor, bën për të erë. E pas ke fetish për njerëz si vënohen? Sa. Por si ta ver? Oh, shumë mirë rop të mota, gëzuar si gante. Oh, sa bukur se ke live, mo rop, si sovjetike. Rocky, Rocky, babashta. Apo së shu, da zvidanje. Davaj. Skegjë. Hajt vari lesht. Si e. Si e, rop, folë për vetën se s'kam kohë, rop. Më shumë në shkollë, pastaj në kurs, vetëm bibliotek, gatuaj, pastroj. Oh, gatun, pastron di? Po. Një vajzë si ti gatun, pastron këto ditë të sotit? Po. Se të furë, po s'ja gatun? Pastiqe, grosh. Grosh? O, ku vajza andra verëm të botrë. Po ku pas ke sen si s'kam zhjetë më para, bëjk, ban ti grosh me hangër, rëm? Po. O, rëm, sa si e vjesh me hangër grosh bashkë me pjerdë bashkë, rëm. Sa këne si e do ishte. Tjetër, s'ja gatun? Pastiqe. Pastiqe? Ska si e vërtet, rëm, pit s'ko mëj, pit s'ko mëj. Pit, jo, sa s'fërt, se të dahoj se mishin, le. Es, u si e rëhalë, rëm, se unë jam su me femra me por, rëm, të motër. Femra fik, komplet bus të bam, e sy të bam, mullës dhe bam, gjokës i bam, bëth e bam, edhe roba firmatë, në kanë sa drasat. Po ti si ke, ka se mirë. Ka lezet. Po je e dalë si vajzë, rëm? Nuk dalë edhe shumë, nuk është jem së me lenë, t'jesh nuk dua. As, nuk dënë? Jo, prindrit më lenë, thjesht nuk duat, se më shë janë më shumë të rinë të ledzoj në shtëpi. Po këtë lidhje më për para ke pasër? E shumë e vështirë dikush të më bëjë për vetët. Pra dhe më ke pëlqyrë shumë ti, sepse je këshu jegër, të kanë fitnessit. Por, jam si kanë, po, këto i kamërë, po, asë njerës kam pas pra një vajzë si tirë, pëse ti të zbut më rëpë, ti të zbut Luanin më rëpë të motrat. Se unë jam su me femra, imagino, ka shumë borë kanë pas të konviktorët të zarazijet që kam qenë lidhën. Sa si jena dëtyru me punë su i rëpë, si na manë të lugën, me na futu shimin gojë. Jo, unë është jam vetë. Po, se këto kishin me rakë mos i prishën thëjtëra. Që i përfajnë për shkurtët? Ti ha vetë rëpë? A vetë. Me lugë vetë ti e futë gojë lugën ta, ne? Për zotëm. Oj, da ke habitër. Se disha si egzistojnë vajzat thjeshtë, asë të tjera. Ja, ku më ke. Vajzat urtë atë qitë. Po, je urtë. Përshëndetje, mirë se erdhën lokalin tonë. Përshëndetje. Mirë si e gjithë, mëzikat besoj si një mërzit që kam përnotu këtë lokalin. Si këna e si e jona të shërbim jo. Salim në ersët. Atër bu, bos, do bësh mis Alcangu, e? Pa tjetër. Mish Alcangu, për du mish Alpesh. Tu e ti zika se di ka alpës bosi të fenomeni, e di e. Oke, pa tjetër me këna e si. Sa do t'i lipurush? Atëhera. Unë mendoja për një salat, por besoj që është shumë e lezë. Kam njësur palestrë edhe mendoj që më mirë të ishte përësisja mishë, sepse është të ngopë, bëjmë pak i rëndë, dhe vërtet është. Atere, fruta detit të ishte më mirë, zgjetja më mirë, po jemi larkë detit edhe se dina se kanë të prezë. E kanë super këtu, gjithë gjërë, po. Atere, po se ti, ose e mbëlsirë, apo të tanis me mbëlsirë? O goca, po të lutem një porosi do japër, se nuk do zgjitë shfat në kombit, jepi porosi, qa do marës. Të vi më vonë bashtu, të vi për 30 minuta. Tjetër, më vi për gjysë ore, 25 minuta. Folë pa kesh, zemër. Folë pa kesh, jo. E dhe zbrazë që? Me të thonë drejtën isha gati me isha gurmazin, po... Por? Kur të pash ti, më kujtu saj mirë je, saj but je. Se? Dhe thash, ta maj vetën, rrët. Të shkoj për këntu e levona. Po, të shkosh, të erdi sisi? Në banar. Erdi sisi? Në banar. Okej. Kamerier, më të vish pak? Po, pa tjetër, kresi. Jo, o gota! Jo! O, kush me erdi Rusja je me rëpë të motrat. Erdhe Lipur? Erdha. Sa ke, pse e bëha kush moj? Pse e s'kush moj rëpë? Qa është? Asë. O, qërë, se da treme.
Po ti nuk e lidhve femër ola, ti ke marrë për nusër vandami. Pse? Asgjë, thjesht kaloja nga tualeti me pashtremër, ashtu ta leja unë, ti s'bën asgjë. Pse të fol, mos pa a di porosin që të kena dhonë. Jam i qartë, jam e ke dhe kam të detajuar. Po si, të pashtremët e myte bën e gjakrapt? Pak fare. Pak fare, mraf pika, po unë si bën e gjë se desha me të respektu ty, bëj vajzë. Be u tregu djalë me kulturë. Po kush ta kërkoi njëherë? Unë jam këtu me ty sepse je gangster, të gjithë vdesin, domethënë të kanë frikë. Vret njerëz. Ti foli tjetri ashtu, duhet të shkoja unë. Ashtu, edhe pa pritur mendon se jam bo lesbike tash, ëh, se s'mund ta marr dot. O ti cigan. O ti djalë. Hajde këtu, hajde. Po, hajde pak. Fala Tupakut. Lena! Pse? Po së në kishtë e silë porosin! O, si harrote u tregova, si harrove! O, si, nështë ta s'ka vdekë! O, si ka!